Në fakt duhet thënë se deri në këto momente nuk ka ndonjë hont madhe për takimet që ka zhvilluar në Athinë kryeministar. Disa komente kanë qenë ditën e djeshme në paranajmërim të mbritjes së zotit Rama në Athinë, ku fokusoheshin në dy çështje, në radhë parë në faktin që Edi Rama vjen në Athinë më njëherë pas takimit me presidentin turk Recep Tayyip Erdoğan dhe në plan të dytë e ndërlidhin me një aksion politik të zotit Rama në prag të zgjedhjeve të 25 prillit me qëllim për përfituar prag kapital politik dhe ka edhe një pistë të tretë e cila sipas analizëve grek kërkon të tregoj që Tirana zyrtare mban distancë të barabartë qoftë nga Athina, qoftë edhe nga Turqia, prandaj dhe erdhi kjo vizitë vetëm pak orë pasi zoti Rama ishte takuar me presidentin Erdoğan. Në fakt duhet të thënë se personalisht prisja ndoshta në detaj më shumë të jepte vetë kryeministri Rama, sepse këtu media si thash nuk është se i kanë dhënë ndonjë njohon, po edhe informacionet që kanë dalë në media bazohen thjesht në një status të ministrit të jashtëm grek dhe duke se i kanë rënë në ujdi të dy palët që të komunikojnë ose të bëjnë të ditur për takimin e tyre vetëm nëpërmjet statuseve lakonike në Twitter.